Cilat janë disa nga prallat më të famshme që keni lexuar? Për shembull, Serena e vogël apo Rosaku e shëmtuar? Po. Apo princesha mbi bizele ose gishtëza? Po. Të gjitha këto pralla i kam bledhur dhe shkruar shkrimtari i njohur danez Hans Kristian Andersen. Ai njeh në të gjithë botën si shkrimtari që na ka dhënë prallat më të bukura. Ndaj sot, për të ndërruar punën e jashtëzakonshme të ti dhe të gjithë shkrimtarëve për fëmijë, gjithë bota feston ditën ndërkombëtare të librit për fëmijë. Po, pse pikërisht 2 prill? Sepse 2 prill është ditëlindja e autorit. Kjo datë u vendos në vitin 1967 nga Bordi Ndërkombëtar për librat për të njerëzit. Një organizatë fitimprurëse e dedikuar për të promovuar letërsinë për fëmijë, e cila mundëson akses në libra cilësor për fëmijët në të gjithë botën. Që për vitin 1967, kjo ditë festohet çdo vit në mbarë botën. Ne në gjuhën shqipe, prallat e Andersenit i kemi mbledhur në një botim voluminoz nga shtëpia botuese Albas. Ato kanë ardhur në gjuhën shqipe nga përkthyesi Klodian Brici, i cili këtë vit fitoi çmimin Hans Kristian Andersen 2023. Lexoni, rrituni dhe frymëzoni të tjerët.